Zbulohet arsyeja përse Louise Ailey u largua mbrëmë nga feste Top Channel aq shpejt. Louise Ailey ka qenë i ftuar në natën speciale të After Party të Big Brother VIP Albania 3, siç është bërë tashmë tradit pas përfundimit të spektaklit. Top Channel ka organizuar një fest gjigante me ish banorët, të cilët kanë kaluar momente të bukura në shoqërinë e njëri tjetrit. Por gjithashtu, ajo çfarë vjet re është që ish fituesi i Big Brother VIP Albania 2 ka qenë i ftuar speciali, cili ka kënduar këngët hit të tij dhe pa diskutim është brohuritur dhe është kërcyer pafund nga të gjithë ish banorët. Ajo çfarë vjet re është se Luizi është larguar menjëherë pas performancës së këngëve të tyre. Mosval Luna ka qenë arsyeja që ai ka dashur të largohet për të qenë pranë saj. Kjo mbetet për të sqaruar nga vetë Luizi.